Ohi ti che ketenate shuguruesme eshndrit me lumturinet e ngjallurite zoti. Besimtarët katolik në Shqipëri ashtu sikurse në të gjithë botën kremtojnë festën e Pashkës që shënon ringjalljen e Jezu Krishtit pas kryqëzimit. Krishti që vjen sonde sjell mesazhin e madh të qytetërimit, të dashurisë, të lirisë, të paqes, të sakrifikimit, të gjithçka e përjetën për njerëzoren romane. Misha e shenjtë në kryeqytet u mbajt në katedralin e Shëmpalit. Mesazhi i përcjell është ai i paqes dhe përkujdesjes për njerëzit në nevojë. Krishti është i gjallë. Krishti është në mesin tonë. Krishti është brenda nesh, brenda secilit prej nesh. Ja pse të gjithë dihemi shumë të lumtur sonte. Secili prej nesh padyshim ka problemet e veta. Megjithatë kemi gjithmonë beshtetjen e Krishtit. Të dashur besimtar, gëzuar Pashket, gazemra ju uroj paqen e gëzimin e Krishtit. Paqja e Krishtit nuk është paqja e botës. E gëzimi i Krishtit nuk është gëzimi i botës. Por mund t'ju siguroj se është paqja e vërtet dhe gëzimi i vërtet. Ja çfarë do të thotë urimi gëzuar Pashket. Festa e Pashkës është më e rëndësishme e kalendarit katolik. Në këtë ditë të shenjtë, besimtarët urojnë për më shumë paqe e dashuri. Ajo që pres më shumë të është mos të dëgjoj më sulme terroriste. Edhe të jenë gjithë shqiptarët më shëndetë dhe më lumturi. Gëzuar për shumë vjet. Më mirë inshallah. Mbarsi, harmoni, paqë dhe gëzim. I uroj gjithë katolikëve në barë botën gëzuar këtë fest, kaq të bardhë, kaq të pasër dhe kaq të mirë. Gëzuar gjithë shqiptarëve ku janë gjithandaj. Të lumtur edhe presim mbarësitë e Zotit. Si vjet besimtarët katolik, por edhe gjithë shqiptarët do të përjetojnë shenjtërimin e humanistes së madhe Nën Terezës. Pashkët kremtojnë të dielën e parë pas fillimit të pranverës, apo të dielën e parë pas së hënës së parë të plotë muajit, që zakonisht përkon brenda 22 marsit dhe 25 prillit.